Horoskopi ditor, data 21 prill 2024, ju njohi me parashikimin e 12 shenjave zodiakale në këto horoskop ditor. Bëni subscribe duke u abonuar në kanalin tonë në YouTube dhe duke ndjekur të parët. E nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Kjo do të jetë një ditë e rëndësishme për ju, për vetëm shkak se do të jeni me vitalitet. Është kohë e shkëlqyer për të shqyrtuar një listë gjërash që keni për të bërë. Në vend që të ankoheni nga pesha e këtyre gjërave, duhet që të jeni me më shumë motivitet. Demi. Së fundmi do të merrni pjesë në një sër takimesh partish dhe organizatash, edhe pse është diçka stimuluese, do të shterojë energjitë tuaja. Është e rëndësishme që të jeni të qetë me veten. Binjakët. Aktivitetet në grup do t'ju japin kënaqësi. Keni një ide shumë brillante, të cilat do doni që t'i ndanit me një aventurier. Të folurit për politikën dhe artin, ka për t'ju ofruar një stimulim që ju e adhuroni më së shumti. Gaforia, do t'ju jepet një pozicion me pushtet dhe autoritet, të qenurit sensitiv në nevojave të grupit është sekreti suksesit tuaj. Edhe pse nuk do t'jep një privilegje speciale atyre që u akorkojnë, do të bëni gjërat akuma dhe më të leta. Luani. Për ju të dashur Luan, thuhet që do të keni një sër kultura shtëria në jetën tuaj profesionale dhe do të jeni të lumtur që t'i ndani disa informacione me kolegët. Është shumë e rëndësishme që të filloni dhe të shihni mundësi për të depërtuar në muret me tulla. Virgjëresha. Një shumë e holl parash do të vijë si shkak i një trashëgimie, dëm shpërblimi dhe ka për të ardhur si dobi për ju. Në këtë mënyrë do të keni mundësi që t'i futeni një kursi ambicios studimi. Peshorja, një marrëdhënie e ngushtë personale po ju jep kurajon të eksploroni në një territor të panjohur. Me inkurajimin e mikut tuaj ose partnerit, do t'jeni në gjendje të ecni përpara me besim. Nëse keni hyrë në një garë, paraqituni me punën tuaj kreative për shqyrtim ose filloni biznesin. Akrepi, marrë një roli të ri për ju ju jep shpresë për të ardhmen, do t'ju jepet mundësia të krijoni disa kushte të vetes. Kapeni këtë mundësi për t'u adaptuar me kompjuterin, celularin ose për një servis të makinës. Shigjetari, gjeni një mënyrë për të shprehur emocionet të fuqishme brenda jush, ndoshta përmes artit. Mundohuni që të shkruani një histori dhe të kompozoni një këngë apo dhe të bëni një pikturë. Është shumë e rëndësishme që të jeni të përfshirë në art. Bricjapi, krijimi i një baze të sigurt në shtëpi do të jetë hapi i parë i një biznesi. Të gjesh një vend të përshtatshëm për të punuar dhe për të pushtuar do të jetë një kapacitet i lartë profesional. Ujori, pikpamjet e tua të pazakonda të rheqin shumë vëmendje. Mos u habisni kur të tjerët i shpërndajnë në rrjetet sociale postimet tuaja. Ky është trendi më i fundit i figurave publike dhe ju do të arrini reputacion i këndshëm, i cili në fakt do të ndjek për një rritje profesionale. E 12-ta zodiakale, Peshqit. Do të keni shansi që të veproni në një mënyrë shumë të mirë dhe në një fushë produktive. Jepini një shans një personi i cili është krijues dhe i gatshëm të punoni me të sepse do të jetë shumë i lartë në mënyrën se si ai do të bashkëveprojë në strukturën tuaj profesionale.